Një raport i misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit thekson se institucionet e drejtësisë në Kosovë janë përballur me vështirësi gjatë pandemisë në përpjekje që të vendosin një baraspesh ndërmjet zbatimit të ligjit në njërën anë dhe mbrojtjes së shëndetit të qytetarëve. Raporti përfshin periudhën një vjeçare nga marsi i vitit të kaluar kur filloi pandemia. Shefi i vëzhgimit në misionin e ULEX-it Huber van Ekoster tha se vështirësia kryesore e institucioneve të drejtësisë ishin mbrojtja të drejtave themelore të njeriut dhe sundimi i ligjit. Judicial authorities are now faced with a difficult challenge to ensure that their main that the trials remain public. Autoritetet gjyqësore janë përballur me një sfidë të papar për të siguruar që gjykimet të mbeten publike si një parim themelor i gjykimit të drejtë, ndërsa në të njëjtën kohë të garantojnë që sallat e gjyqjes janë të sigurta duke ditur që po vazhdon pandemia, tha ai. Raporti thekson se institucionet e drejtësisë, shërbimet korrektuese të Kosovës si dhe qeveria e re duhet të shfrytëzojnë rastin për të shqyrtuar se si është menaxhuar kriza deri më tani dhe të nxjerrin mësime për të ardhmen. Kryesuesi i Këshillit Gjyqësor të Kosovës, Skënder Çoçaj, tha se viti 2020 do të bëhet në mend si vit që pengoi punën në sistemin drejtësisë në vend. Një ndër problemet më të mëdha gjatë pandemisë me cilat jemi përballë ka qenë vështirësia apo pamundësia e mbajtjes së seancave gjyqësore. Ju dini natyrën e gjykimeve që mbahen dhe gjithashtu e dim që në bazë legjislacionit në fuqi, në rast se nuk janë prezent të gjitha palët e domosdoshme, atë një seancë gjyqësore nuk mund të mbahet. Dhe gjithë e dim se çfarë vështirësi ka pas gjatë pandemisë për lëvizjen e njerëzve apo pjesëmarrjen e njerëzve në personca gjyqësore. Zyrtarët të institucionit të drejtësisë thanë se pandemia ka vështirësuar dhe punën e pjesëtarëve të personelit, pasi që një numër i lartë i tyre ishte prekur nga koronavirusi, gjë që ka kurzuar edhe shtyrën e rasteve gjyqësore. Shefi i misionit e ULEX në Kosovë, Lars Gunnar Wigermark, tërhoqi vëmendjen se gjatë pandemisë pati shtim të rasteve të dhunës në familje. There are systemic and specific issues that need to remain. Ka çështje sistematike që posaçërisht duhet të mbeten në radarin ton. Për shembull, një rrit e rasteve të dhunës të familje është një shqetësim serioz, veçanërisht gjatë periudhës së bllokimit total, tha ai. Raporti i misionit e ULEX-it u rekomandon institucioneve të drejtësisë që të sigurojnë të gjitha masat për të lehtësuar pjesëmarrjen e publikut në seanca, por duke kufizuar praninë e tij në sallat e gjyqit dhe trajtim më të kujdesshëm ndaj grupeve më të ndjeshme të popullsisë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.